E qartë. Por për te i fatit të deputetit Saljani, apo qoftë edhe të vetë Zotit Berisha, donë, kur delë opozita në rrugë, pritet një diçka më e madhe, pritet se qfar impakti duhet të ketë në shoqëri, qfar impakt duhet të ketë në zhvillimet e mëtejshme të ngjarjeve në vënd. Dhe do të lutem, se do të japë sërish fjallën, po do më pyetja është për Zotin Burimi, përfshin të Zotin Burimi sërish. Zotin Burimi, qfar hapash duhet të ndërmarë në ditët në vijim opozita? Makinë me kamje manuale, që ka edhe gazin, ka dhe fekcionin. Sot, majoranca e ka futur të opozit në një pozit, ku ajo përdor vetëm gazin, vetëm kontestimin, dekonstruktivimin e kësa shëqërije, e kësa majoranca, e kësa i drejtësie. Por i duhet e fekcioni, i duhet e programi. Të gjitha skalionet sot, mendore, fizike, të PD-s, janë të orientua pikërisht tek dekonstruktivimi i kësa që pëndosë. Po bëjë rolin e gazetarëve. Unë për bëjë më mirë se Berisha gazetarë, opozitën, të të pothetë dhe një në përëndim më ndosë shumë. Por se politikanë. Duhet që ke opozitë sot, dite arshme, ka vazhje presionin, e shë dhe dasaj, po duhet po ashtu të sot qërë të bëja jo, të japi një shëmbull. Me të që përdo misaljani për shëmbull. Në këtë rrasë, nuk është të marë, në demokraci tonë, në përëndim, nuk ndosë që të hysh në burg dhe rëkur që vjen brapa. Duhet përrejtur zbarë dhe vendimit. Ta ndrojnë një kodi penal. Përpozoj për dëja, kërdi në pushtet, kjo pike këtë final do ndëshohet. Dhe shumë gjera tjera, pra gjithka kjo opozit thot dhe nëndëson, të japë një kosisht edhe vërde me kumin me përpozime, ja qërë do bëjën këtë në pushtet, të mos besi këta, s'ke majorancë. Dhe të nuk po shohë. Dhe kjo për mua është dekepruse për opozitët nëse 6 muajt e arashën, dhe vazhdoj të imbush me protesta dhe demonstrata ja të nevojshme, po duhet edhe një alternativa. Po, Zoti Klosi? Për në fakt, një reagim për të dy kolegët edhe vlerësim për opinionet e tyre, janë opinionet një pjesët madhe shëgjërisë të njështë në emigracion edhe ka një gjukim nga larkë për Shqiprinë. Gjërët pak janë pak më ndryshë se sa i komentone, pasi nuk kemi një deputetit cili dënohet për një akuzë. Nuk kemi një përvajsus të opozitës cili dënohet për një akuzë për një nga përvajsus të majorancës. Kjo ndodhë për ditë, ka ndodhën nga gjithë nivellet e përvajsus të opozitës, por në gjarja ose vepra është një përvajsusi të opozitës, i cili mori për sipër, që një manipulim të kurdisur në zyrat e Partisë Demokratike, ta mari për sipër dhe të mbaj vetë përgjësim për pasoja që do të kishën nga kjo manipulim. Nuk dënohet për akuzën e përfshirjes së vllajit të ish-ministrit në vepra penale. Dënohet për akuzën që ky vetë ka marrë pjesë në një manipulim të një fabrikim provash të rreme. Kjo që është shpifje, kjo mund tjetë fyrje, kjo nuk mund tjetë fyrje pa kalzim. Fyrje, kjo është manipulim provash. Po pra, po studi e kalzim i rrem. Dukim tjetër, pra... është neni 305 që quhet kalzim i rrem. Jo, pra, po... Dhe gjithë ne që merë më politikë, mund tjetë përbalë kërë manipulim. Pra, ke kalzim edhe ka dhe një logjik pas. A mund të shpikë pak si jurist shumë shkur? Ervini ka bërë kaj shumë opozit. Presë në vendimin e zbardhur gjukatës që të kuptojmë më shumë. Po, Ervini ka bërë kaj shumë opozit, ka folur kaj shumë kundra qeverisë, kundra titullarëve. Por ama nuk është dhe në burg, jo se ka vjetë, jo se ka abuzu, jo se ka shpordur dhe tyrën, në burg se ka kalzuar ministrin e brëndshëm. është në burg sepse ka bërë falsifikim të provave të cilat janë të dënushme nga licencionin fuqit. Pra, nga i regjimi më parëshëm, agitacionë në propagandë, kjo ishte. Pra, shkonë dhe a i thoshtë, këtu s'ka bukë, edhe a i shkonë në bukë se pëgënjente, se këtu s'ka bukë, sepse Republika Popullore e Shqipërisë, ka bukë gjithande. Për rastin në fjalë, është një akuzë nga opozita që ka vitet 2000, kur ka ndodhur një ngjarje. Nuk është një ngjarje. Pati pasoja ajo. Soli dreqen e ministrit brëndshëm, soli burgun e vllajit të ministrit. Ky është ndryshimi, pra, ky është ndryshimi ndërmjet krave politike dhe ato që bëri Fatmir Xhafa, si ish ministër, dha dorëqen vetë, iku nga ministër. Se, edhe mund të rinde si ministër? Po përqa që merite madhe është kjo, a i duhet kishë shku për shkodrinë dhe tyre. Ti e ministër i brëndë që vlajë të vizit njërë, që është kjo punë? Dekada për para. Kishte një dënim të pakryer. Nuk ishte ekstraduar nga Berisha
dhe nuk ishte arrestuar nga Berisha. Po pra, Berisha di Berishën timon. Po pra, po t'ishte për të arrestuar. Po t'ishte për të arrestuar. Fatmir Xhafës është një, dhe temi një nga momentet e vështira, por dhe të forta, edhe komplimentuese për veprimet e tij si ministër. Pra, nuk besoj se pa bërë gjithë të hapësira që kemi krijuar për reformën drejtësi, për të vërtetën, për bisedën, për hapësirat. A mund të ta drejtoj pra Xhafa këtë komision reformës drejtësi? Kjo, po jo, Fatmir Xhafa e drejtoi. Kjo është problemi se ju keni zgjidhur prap Xhafën për drejtu komisionin në drejtësi. Komisionin e reformës drejtësi e pati një sukses, të cilit të gjithë i referohen. Po si e shpjegoni don që dhe ne që donim dhe ambasadat janë kundër këtij komisioni? Po jo, më nuk janë kundër komisionit, por ambasadat kanë përfaqësues të tyre në komision. Dhe kjo tani është bisedë që siç ishte biseda ndërkombëtarët kanë vëzhgues dhe në luftore, do të thonë. Po nuk është se e mbështesin luftën.